Matematikën 1, sistemet teknologjike dhe struktura e tyre. Teknologjia është një nga degët më të vjetra të teknikës, dhe mjedisi teknologjik krijon lehtësi në kuptimin, projektimin dhe përmirësimin e mutation të teknologjive ekzistuese. Mjedisi teknologjik konceptohet si një tërsi sistemesh teknologjike. Për sistemet teknologjike jepen përkufizime të ndryshme, po japim disa prej tyre. Sistemet teknologjike janë bashkësi komponentesh të lidhur që ndërthuren për të përmbushur objektiva të përbashkëta. Sistemet teknologjike janë bashkësi që ekziston përmes ndërveprimit të elementeve. Sistemet teknologjike janë elemente që lidhen dhe ndërveprojnë me njëri tjetrin. Sistemet teknologjike janë tërësia makinave, krahu i punës, proceset e të tjerë, që të gjitha së bashku sigurojnë të mirat e shërbime. Çdo sistem ka strukturë të veçantë që përbëhet nga elementë të ndryshëm me marrëdhënie të caktuara midis tyre. Në mënyrë të përmbledhur, elementët e të gjithë llojeve të sistemeve janë: 1. Qëllimi, 2. Inpute, 3. Procese, 4. Output dhe 5. Feedback. Le të shohim çfarë përfaqësojnë secili prej tyre. Qëllimi është vendimi bazuar në studimin e mirë fill të nevojave dhe të tregut për prodhimin e një produkti apo shërbimi të caktuar. Inputet janë burime që nevojiten për zhvillimin e procedurave, proceseve në këto sisteme, ku më kryesore prej tyre janë energjia e nevojshme për funksionin e sistemit, materialet, ndërtesa, makina, vegla, pajisje, lëndë të para, lëndë ndihmëse e të tjera, krahu i punës, i cili përfaqëson njerëzit të cilët sipas një urive që zotrojnë, kryen funksione të ndryshme në sistem. Kapitali janë parat që shpenzohen për ndërtim, funksionim dhe mirëmbajtje të sistemit. Informacioni nënkupton njohuritë e nevojshme për ndërtimin dhe funksionimin e sistemit. Dhe koha, që është një input i pakthyeshëm dhe që përfaqëson kohën e nevojshme për kryerjen e shndërrimeve nga inputi në output. Përsa i përket elementit proces, procesi i sistemit teknologjik është një element i rëndësishëm dhe përfaqëson shndërrimin e inputeve në outpute. Industri të ndryshme përdorin procese të ndryshme. Në një fabrikë prodhuese, si për shembull për prodhimin e mjeteve të transportit, procesi teknologjik paraqet shndërrimin e materialit nga lënda e parë në produkt përfundimtar. Proceset e prodhimit janë sisteme transformuese që i shndrojnë inputet në gjysmë produkte apo produkte të shprehur me këtë varësi. Produkti është i barabartë me sistemin transformues të inputit. Pra proceset përfshin të gjitha shndërrimet fizike, kimike, biokimike, që pson lënda e parë apo edhe ato ndihmëse deri në përftimin e outputit, që përfaqëson produktin apo shërbimin e kërkuar. Me output do të kuptojmë rezultatin e sistemit, i cili mund të jetë produkt apo shërbim. Shpeshherë është i pritshëm, por dallojmë edhe outpute jo të pritshme ose të dëmshme. Feedback është analizë e mirëfillt e mënyrës se si zhvillohen elementët e tjerë dhe si bashkëveprojnë ato me njëri tjetrin. Pra i verifikon suksesin, përcilsin, sigurin, shpërndarjen, fitimin e të tjerë dhe identifikon nevojat për ndërhyrje në rastet e nevojshme. Më lartë shpjeguam se çdo sistem teknologjik ka strukturë të veçantë. Në varësi të numrit të elementëve si dhe specifikave të lidhjes midis tyre, dallojmë sistem me cikël të hapur dhe sistem me cikël të mbyllur. Sistemi me cikël të hapur, i cili përkufizohet si sistem që nuk ka mjete për të krahasuar outputin. Kontrolli i këtij sistemi kërkon në përgjithësi ndërhyrjen e njeriu. Elementët e sistemit me cikël të hapur janë input, proces, output. Për të ilustruar sistemin me cikël të hapur, po japim shembullin e dhënë për prodhimin e produkteve të letrës. Njeriu nëpërmjet aktiviteteve të tij siguron nxjerrjen e burimit natyror drurit, i cili është lëndë e parë për prodhimin e produkteve prej tij dhe përfaqëson inputin kryesor. Më pas, aktivitetet prodhuese pasojnë njëra tjetrën duke transformuar drurin në forma të ndryshme nëpërmjet proceseve teknologjike. Kështu, përftohet outputi që përfaqësohet në këtë rast nga produktet e prodhuara si çanta letre, shami letre, zarf, letra 4 e të tjerë. Përsa i përket sistemit me cikël të mbyllur, ai ka një komponent më shumë në krahasim me sistemin me cikël të hapur. Në këtë sistem, si në çdo sistem tjetër, përfshihen të gjithë elementët si qëllimi, inpute, procese, outpute dhe feedback. Për ta konkretizuar sistemin me cikël të mbyllur, në figurë paraqitet procesi teknologjik i prodhimit të birrës.
Lëndët e para për prodhimin e birrës janë elbi, lupuli, uji. Në makineritë kryesore, prodhimin e birrës rendisin tharse për maltin, mulli bloje, kazan për zjerjen e mushtit, filtr pres, separator, ftohës, tanke fermentimi, pasterizator, makineri për ambalazhimin e birrës, e të tjerë. Aktivitetet prodhuese për prodhimin e birrës fillojnë me nxjerrjen e lëndës së parë elbi. Detyrë kryesore në këtë teknologji është ndërrimi i elbit në malt. Ky quhet procesi maltimit. Procesi maltimit kalon në disa faza kryesore. Fillon me pastrimin e elbit, klasifikimin e tij, njomje, mbirje dhe tharje. Malti pas tharjes kalon në procesin e pastrimit nga rrënjët dhe filizat dhe më pas i nënshtrohet procesi të bluarjes. Malti i bluar shërben për përgatitjen e mushtit, i cili më pas i nënshtrohet zierjes së tij në prani të lupullit. Pas zierjes me lupull, mushti kalon në sistemin Whirlpool për të qartësuar dhe më pas kalon në ftohës deri sa temperatura e mushtit të jetë e përshtatshme për realizimin e fermentimit. Mushti pas procesit të fermentimit dhe stazhonimit kalon në procesin e filtrimit dhe më pas në pasterizim. Pas pasterizimit realizohet ambalazhimi dhe etiketimi i birrës. Pra në teknologjinë e prodhimit të birrës, outputi është bira. Feedback nënkupton kontrollin dhe verifikimin jo vetëm të veprimtarisë prodhuese të birrës, por edhe të cilësisë dhe sigurisë së saj. Në mbyllje mund të themi jo vetëm proceset e teknologjisë ushqimore, por të gjitha proceset në përgjithësi mund të jenë të automatizuara ose të pa automatizuara. Automatizimi dhe prodhimi në seri kanë përshpejtuar proceset dhe kanë rritur cilësinë e produkteve dhe shërbimeve. Në mbyllje të mësimit, provoni të përgjigjeni pyetjeve. Çfarë kuptoni me sistem teknologjik? Cilat janë tre komponentët bazë të sistemit teknologjik me cikël të hapur? Cili është funksioni i feedback në sistemin teknologjik? Cili është ndryshimi i sistemit teknologjik me cikël të hapur nga sistemi me cikël të mbyllur? Rubrika e detyrave. Duke u bazuar në procese teknologjike të njohura, zgjidhni njërin prej tyre. Ndërtoni sistemin teknologjik dhe shpjegoni elementët e tij. Në përfundim, arsyetoni si ndërveprojnë me njëri tjetrin këto elemente.